Ministri i Mjedisit Sofjan Jaupaj tu vizitu landfillin Jo, jo, jo. Që ka më? Inceneratorin. Inceneratorin e Tiranës. Aksion! Shumë më duket si i vogël, në fakt, po, po të hiqni ato shkurret rreth e rrotull, se, domethënë, ti ashtu duket një çik më i gjatë si incenerator. Ke parasysh? Po, e kuptoj, e kuptoj. Po, krasitni ato. Edhe në kamera duket i madh, se nuk është e kam... Po, tamam. Po që... Kështu do me thënë, në paktën, dhe se na kanë çmen, je po ku është inceneratori, ku është inceneratori, kanë vjedh lekët kanë bo. Një më ku inceneratori. Këtu dhe hudhet ato plenat, gjanat, do të thënë tamam tamam i paketemi ne ashtu që të shkojmë atje që digjen mas ne. Qa ishin ato që po digjshin shpara ti, që vita i tym? Janë mbetje spitalore. Kështu shiri nga gjera. Mbetjet spitalore janë ilaç, me thënë drejtën. Tamam, tamam, do me thënë po, gjithsesi, ideja është që ta mbajmë vendin pastër. Se tashi do futna në BE apo s'do futna? S'ka aty BE, s'të fut atë pa incenerator, pa kështu gjona. Po normale e punë. E ne, me pak fjalë, do me thonë që desha me thonë dhe gjë tjetër, po nuk e kam harru 300 se Stop, mjafton. Nëjse, faleminderit që të gjithë. E kemi.